Për 6 vite i Burgosuri tashmë i aratisur Bekim Mehmeti nga Tetova pëvuante dënimin për vrasje dhe trafikim me drogë në burgun e Idrizovës. Për shpëtuar pambajtur edhe 15 vitet e ngelura, a i mbrëm tek shërbimet e burgut ishte ankuar për dhimbje në kraun e djathtë dhe kishte kërkuar të dërgohet në spital. Aratisi e ti spektakulare, si në filma, filloi që nga momenti kur shërbimet e burgut të Idrizovës ja mundësua një gjë të tillë. Por pa kërkuar që i njëti të shoqërohet nga njësitë speciale deri në spital, këtë e konfirmojnë nga Ministria për Punë të Brendshme. Sipas të dhënave, në orën 23:20 minuta rrugës për në spital, i aratisuri kishte rrëmbyer pistoletën e njërit prej shoqëruesve i cili në ato momente ka qenë duke vozitur dhe kishte plagosur, ndërsa më njëherë pas kësaj, ai ishte aratisur me një veturë të markës Audi kurse i plagosuri është dërguar në spital. Ngelet e paqartë se pse burgu i Idrizovës nuk ka kërkuar ndihmë nga njësiti special për shoqërimin e të burgosurit në spital, për profile të tilla të cilët janë të dënuar me mbi 10 vjet të burg. Kjo gjithmonë është bërë. Përveç hetimit të brendshëm nga drejtoria e burgjeve, hetim pritet të ngrejë për përgjegjësi edhe Ministria e Brendshme. Njësiti për zbatimin e sanksioneve do të realizojnë inspektim të jashtëzakonshëm në burgun e Idrizovës dhe për të gjitha parregullsitë do të ndërmerren masa konkrete me qëllim që të zbulohet se pse nuk është siguruar asistencë policore gjatë dërgimit në spital. Gjithashtu do të vërtetohet në qoftë se ekziston përgjegjësi për organizimin e dërgimit e të burgosurit, si dhe të gjitha lëshimet që kanë lejuar të ndodhë, thonë nga Ministria e Drejtësisë. Përveç dënimit me burg, tashmë me gjykim të plotfuqishëm mbi të arrestuarin, Mehmeti tashmë ngarkohen edhe vepra të tjera penale. I dënuari është duke u kërkuar në ndyshimin se ka kryer veprën penale tentim vrasje ndaj personit zyrtar. I plagosur i policisë së burgjeve është ndaluar për mjekim, ndërsa tre të tjerët, të cilët kanë qenë shoqërues të personit të dënuar dhe komandanti i turnit të tyre, janë të ndaluar në komisariat. Gjithashtu, disa persona të tjerë janë thirrur për të deklaruar në komisariat për zbardhjen e plotë të ngjarjes, njoftojnë nga prokuroria publike. Drejtori i burgut të Idrizovës, Shpend Tahiri, nuk përgjigjet në pyetjet sepse shumë gjëra në lidhje me këtë rast janë të paqarta. Nëse ka qenë i ulur në ulse më para, i burgosuri gjatë kohës që është dërguar në spital, me që ka arritur të ja merë pistoletën shoferit, pse nuk i ka pasur duart e lidhura, si dhe pse burgu me të cilin udhëheq Tahiri nuk ka kërkuar asistencë të njësiti special për dërgimin e të burgosurit në spital. Mësojmë se ky burgosur tashmë në arati këtë vepër nuk e ka për herë të parë. Përkatësisht, ai në vitin 2017 kishte ikur nga burgu i Tetovës vetëm një javë pasi ishte burgosur.